Këngëtarja e adhuruar nga të gjithë shqiptarët Shkurte Fejza është bërë pjesë e emisionit me kamerat e fsheta në televizionin Alsat. Ekipi ynë u përpoj të zgjidhte një tjetër skenar për këtë këngëtare, ndryshe nga kurthet që janë përdorur për djemë. Shkurte Fejza, plot dashamirësi, u treguaj gatshme ndaj ftesës së Alsatit për një mision humanitar në ndihmë të një të sëmurë i rënd. Fejza kishte për mision të ndiste shpresën një të riu fatkeq në jetë, për t'i kënduar ati fjalët më të ëmbla se çdo gjë do të përmirësohej pas shërimit. Por, pikërisht në këtë mision, Shkurte Fejza ra në grackën e historisë të treguar nga vetë pacienti ynë. I riu tregoi historinë e jetës, tepër të dhimbshme dhe plot vuajtje. Përveç humbjeve familjare, fatkeqen e kishte lënë dhe e dashura. Shkurte Fejza nuk ishte përgatitur për kaq dhimbje. Ajo u përfshin nga emocione duke shpërthyer në lodh. Misioni i saj dështoi. Dështuri në kodën, ku ti në shi, ole, ole, dështuri, dëllëse, kisha dëshim nga jo vetëm, se shatë që është jemë në në shumë, ajë, do të bëdmi, pa galish. Pa galit do bëdmi, që lirë është falë edhe pyti që ka dush, a mundësh? Pak të karierën tuaj, pak të atë regalit, si keni filluar, prej kur keni filluar, gjithashtu edhe bukuroshe e vogël. Edhe të regoni pak ka dëshirë, neve kështu ju ndihmojmë pacientëve, si, toni ju ndihmojmë kështu. Unë jam Emiliano. Emiliano, po karrierën tim Emiliano nëse të përgjigjë në njëherë. E di, zonë, e di. Unë kom filluar shumë herët me të mu. Edhe këto punë, peripeti, gjithandej koncerte, gjithandej dashuni, dhe respekt nga njerëzit, edhe na ju kemi dhuru pa nga emocione me zonë. Unë e ndi këtë emision e shumë emocionuar. Këtë doktori shkon të pacientë të smur, me njërës të famshëm si qenë ju. Është kënaqësi që jeni këtu sot me mua. Është një emocion shumë i madh. Faleminderit shumë. Po ti çka ke në sy? E ke lëndu apo? Çfarë s'ka mundë? Kjo është një operim i vogël. Po? Po, kështu se kështu pa krajnë, është pak të të... Unë jam i zmonë nga shumë... Nga shumë gjera. Ashtu, s'ka da, ka da. Ashtu, qëtëso. Plëtëso, na dëshirin njëmë të të prisurë. Apo? Po. Në të ashe ki, fjehë ku e ki dashamirën tonë, kantarën e të njohur, e kini edhe zënjushën e re, gresën e gjithë, po? Po. E kini po atë disa, ere? E kam të gjuar këngën e re që kini nëzirë të ashi. Është shumë e bukur, është kënaqësi sot që jemi sot me mua. Do më vlejt qefi një duet pak a shumë të këndoni pak bashk. Është duet kënaqësi e madhe për mua. Këtu me këndin? Jo, spitali e medvar të tonë shpitali, këtu neve kështu ju ndihmojmë të pacientëve tonë, kështu i shërojmë, për tjetër. Ftojmë gjithë të këndoni, këtu kështu e rëzëm. Me kom, po si jo, po ju nëse djekë në digjuni, unë nam njekët, kur dhe në diçka bojmë, ne kemi Zhami Tregë, ne kemi kolegin tonë, që i bojmë në prezën prej Zhami Sarështu, a i këndonë. Këndonë, edhe thimë dhe një kantorë, në shonë muzikë, e kështu. Një dhe ashtu i shërëm pacientët tonë. Pa, do një musëm, vetëm, vetëm fa. Vetëm përgatitëm, është në cësi shumë e madhe sot të jeni për me mua. Unë kam milion probleme, zonjë, familjen e kam kërshë. Njerëzit e shpisë të mi, këtë mundësi mësoj televizioni këtu, sepse unë isha rrugëve, asë shikoj një asë gjë. Më rafën policat rrugës, më futën që tekë. Kam problem me barkun, 100 smundje. Edhe falenderoj, është dita me lumë tërë sot për mua, që ju jeni këtu, edhe po mundësojnë të më kurojnë. Unë kam bërë milion probleme, njërëzit kanë dashur të më vrasin, sepse jam shqiptar. Se jam shqiptar. Edhe njërëzit nuk kanë mëshirë, sepse dola në disa protesta, me mbrojtur nderin, me mbrojtur nderin e familjes time, edhe më kanë marë. Zaj me kanë maltratuar. Ta shi në base është keq edhe tur të tregojnë televizion. Po mua sot me jepet rasti edhe kam knajsin që
mua këtu për mrapa më kanë futur me plumb në moshën 17 vjeçare, kur kam qenë i ri fare, më la e fejuara. Kam pasur milion probleme, zonj, edhe nuk dua t'ju shqetësoj edhe juve. Edhe televizionin e falenderoj shumë, sepse televizionin ka ilmur sot, edhe shpënaqësi, nuk dua t'ju bëj probleme, por dua të më këndoni diçka që zemra të më këndoj, se milion probleme kam pasur. Nenën ma kanë vrar, gjatë luftës babën ma kanë vrar, dhe jeta ime është tragedi, zonj. Nuk e di si ta shpjegoj. Po ti duhet më qëtësi nëse je isë. Edhe kjo ardhën kuru, edhe kështu, po i bën vetit emocion edhe mërzi. Zonj, unë jeta ime kam baruar. Ska shpresë për mua, zonj. Për mua çdo gjë është kot. Ti je djalë i ri dhe që i ke shumë simpatik. Jeta është për para. Dhe gjithë se cila jetë e ka një historik dhemshme. Dikush është prej, dikush jo. Ti më sërshëso nëse është konga e me ti që të ndimon, unë të takënë një kongë me gjithë se ma pave shpirti me këto kalëzimet e tu. O, zonë, kjo është një kanalisi shumë e madhe që po e shikoj, jo vetëm ju, po gjithë shqiptarët kudo që janë, duat të shikoj të lumëtur, të bukur si që ke gocën, sepse neve po vuajnë shumë, zonë, kudo që të shkojnë. Prindit më kalen që në moshë 17 vjeqare. Asë gjë nuk kam parë, zonj, nga jeta. Asë gjë nuk kam parë. Ti dush më qëtësu. Më vinë në botë, më vinë që t'ja vej botë më bitë, se më të shkoj të edhe vetëm e herë, diku. Vetëm... Larga saj. Vetëm për të parë të tjerët të gnaqë. Larga saj, të tjerët të ti të gnaqë, se që ti e i ri. Jeta është për para, unë... Po s'ka jetë për mua, zonj, 100 smundi ka. Po, pacientin kështu nuk isha pas qëtë me pa, dhe përse në të më të rishë, po... Për ato dhe për shumë një kujtë orë atje, dhe në kërë ju thashe, a e kini qenë të ngerëpu monitor, a kini afru diku në apër, tu i kështë rikët të pitë pandet. Shumë herë në ka ardhë rasti, po... Po vjen shumë keq, po vjen shumë keq, nuk është mirë kështu. Njerëz besoni se i ndihmojnë. Me juve i ndihmojnë. Dhe nga emocioni, nga shpirti edhe njëri. Po vjen se i ndihmojnë. I bën më shumë i bën dëm shpirti, edhe zonj, dëm të mirë e ëmbël. Në moshë 17 vjeçare më ka plagosur. Shpëtova si 100 më kanë hedhur në përkazane. Tash jam 26 vjeç, çe dua jetën vet. E fejuara më la, biku me titull. Jeta ime është një tragjedi. E kapa në shtratë me titër. Po pse pak ka vajza? Ska mas kem. Ska mas punë as gjezon. Ma bukur e gjojsh, veç shnorë. Ska mas punë as gjezon. Po shërohu njëherë. As gjezon. Ska mas punë. Filova shkollë nisha i shkëllqyë me mësime. Inxhinjëri ndërtime. Vite kisha mesatare ndër në vitë dytë. Edhe ata që kisha më përzun nga fakulteti. Edhe ata që kisha ma morën, të gjitha mi morën, bërën dhije ta ma kishin të ma lejonin. As dhije nuk më latë, as dhije, zoj. A rrugve si qenë për kazane, s'kam këtu qenë, zoj. E rëndësishme është ti me u shërë. Kjo është primarja, masa ne... Shërimi ime është vetëm dhejkja, zoj. Vjen shdo dhije, mosë të tuja të rrë të shërë. Ja, mosë ashtu. Njëre kemi shërë shumë këtu. Gjitha vinë, masa ne. Si të shëndeti, janë të gjitha. Unë të takënoj kongën, ty shala zotit të ndimon, dhe po që se ka diçka nevoj për me ndimuar sa kemi mundësi në asë do të sërë. Rojsh, me zonja, asë më ndimon. Zer ytë më ndimon më te për momentalisë, se sa më ndimon. Bravo, këte e duhene, këte e dhe shëraj. Ti e talentja me e madhe që ka vise tona. Shumë bukë. Mirë, unë për takënoj një kongën, të rrë. Shumë mirë që nëse, dhe më thonë zërë im ty e të ndimon pak, unë për takënoj kongën, që ma da një vija vija. Asë të lumë të zemrat. Të gjithë dhe durë dhe të ndëni madhe i vogël, sigurisht se dhe ti. Unë të këndoj një strofë, se me thonë dhejtën më mësionove të ashe dhe zoni, se një të një. Nuk është të na e tim se jeni ju këngëtare një njohër, por kështu besë se du të kuptoni e zëtri i ri. Gjama dani bia bia, ashtë Kosova, ashtë Shqipnia, Resi zemër qiptelia, o sa e mave, o shqipnia. O, të këndon, se i mra e zonjë, o, do zotë e shofqim njërë, bashkë gjithmonë qofqim, se që vra baba im për këta.
Për këtë kënë karën patriota me zonjë me, a? Të këtë ndohë të zemë. Besën po ta, dhe jesë më të pëshërosh, këna me ardë, këna me shku bashkë dhe Prishtinë dhe këna me vistu, këna me po asë këmi qenë. Unë, keni me qenë musafirë të mi, unë kam ju Prishtinë. Ja. Edhe du të kalojmë një mramje të mërkullueshme, një drekë, një du të na ndihmon edhe Gresa me përgatitje drekë të mirë. Ti vetë inshallah do të shërosh. Sa më shumë. Vajzën sa vjet e ke zonë? 24 vajzën. Me jetë qofsh, me nënën me babun i zonë. Faleminderit. Një familje Zoti ja dhan të mirë. Faleminderit. Edhe Gresa do të bën ndonjë pyetje sigurisht, bën ndonjë pyetje. E bash këngën me nënën që ke bërë tash shumë të bukur, bash që keni kënduar. E bash klipin. Është në internet këtu në Maqedoni, në Shkup. Është pa pagesë dhe atje u futa. Edhe kisha dëshirë, edhe kur ofruan këta, sepse me gjetën rrugës, edhe thashun po patët mundësi, pasimni dhe Gresën. Kur të vizë zonja shkute. Edhe më mbush zemra plot, jam shumë i kënaqur. Do Zoti mirësira paft, gjithë trojet tona kudo që jemi. Qofshemi do njërë bashkë, si që la baba im kockat, për këto truare. Po të ashe, në shqiptarët ka njerë, po dinja po që përndetit, po këtë shekull do tjeti i joni, do të bashkojmë i se zbëndë. A, me zonë, se shpejtë dhe saj. E të gjemi bashkë, ama mua dhimbja, shpirti do në mbushet, ama dhimbje në askush nuk më ndalë, me zonë. Asë nuk më më të ndalë. S'kam kujti them babë, s'kam kujti them nënë, vla s'kam kujti them. Gjithë njerëzit kanë nga një dhimbje, se cili e kanë në format të veta. Vla i nëzojnë se diku e kam. Moshe 7 veçare autobusin e morën Mitrovic. Ku më shkoj vlaj? Nuk e di. Valon që eshe, valë dhe të ishte. Që Zoti e një mofë të qoftë të gjallë. E po të shumë të mërësi, ti pas ke halë në shëndeti parë. S'kam këtë kërkoj, duat një njëri timin të kemë, asë një familje nuk kam, vetë jam në këtë botë zonë. Po vetë të kryosh familje, të që është një vajzë bukur, edhe kryosh familja, edhe... Asë njëra nuk më to zonë, unë jam isë një 6 vjetë. Se së të në të shumë të një bukur? Asë njëra. Ta gjëmë një nga Kosova. E Kosovoj në. Ta gjemi nuse nga Kosovoj. Asë njerë nuk mëndo. Ja, pyte vajzën. Ja, 24 vjeti ka. Asë njerë, asë njerë, asë njerë. Dëva. Shërovë njerë. Dëva. Vajzën ka një shoqën të njerë. Po djetë në Prishtinë, keni në taku me atë shoqën edhe sigurisht se keni e dashë. Edhe ajo të do të si e shumë i pashëm je. Ta shi në syri kur të shërovët. A, mu asë me shikon zemra, bezon, jo syri. Po, po, të shikon, të shikon, sëpse njëri... O, dhe të përqafo është njëri. Dhe, ajde, shërojtë të së shkejtë, ajde. Po, kjo është vështë të tamere pështë. Të du të mozë. Jeni që në një. Ну, пак, где? Где, пак, где? Ну, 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 пак, где?